Shpresa e fundit mban emrin e Hoyt Brian Yee, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit pritet të mbërrijë të hënën në Tiranë në kulmin e krizës politike, në përpjekje për ta zgjidhur atë duke bindur opozitën që të mos bojkotojë institucionet dhe zgjedhjet e 18 qershorit. Yee është një ekspert i çështjeve të Ballkanit dhe ka qenë i impenjuar me misione të ngjashme edhe në vende të tjera të rajonit si Maqedonia. Para se të zbresë në Tiranë, zyrtari i lartë i Washingtonit ka në agjendë Malin e Zi, nga ku ndër të tjera ka lëshuar një mesazh që ndonse nuk përmend direkt situatën në Shqipëri, duket se është i ambalazhuar enkës për të konsumuar në Tiranë, para se ai vetë të nisë takimet zyrtare. Parlamentet duhet të përfaqësojnë dhe të mbrojnë interesat e qytetarëve. Deputetët që bojkotojnë parlamentin shmangin përgjegjësinë e tyre dhe injorojnë këshillën e ish presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Theodore Rooseveltit. Se merita i takon njeriu që është në të vërtetë në fushën e betejës, dhe jo atij që tregon se si të pengohet më i forti. Misioni i Hoyt Brian Yee vjen pas refuzimit nga opozita të paketës europiane McAllister Flankenstein, propozimet e të cilëve u cilësuan si mjaft të mira nga shumë analistë në Tiranë, ndërsa edhe mbështetësit e Lulzim Bashës e kritikuan atë për humbje në një mundësie të artë për t'i dhënë fund krizës. Me atë rast, Basha pati shpjeguar se paketa në fjalë që mes të tjera parashikonte edhe shtyrjen e zgjedhjeve me një muaj, nuk ofronte zgjidhje politike, por së fundmi njerëz pranë kryedemokratit pohojnë se janë të gatshëm të diskutojnë mbi një paketë të tillë apo diçka më shumë, të cilën e cilësojnë si McAllister Plus. Se çfarë do të ishte mjaftueshëm plus për të bindur Lulzim Bashën, mbetet për tu parë. Përsa kohë, kreu i Selis Blu vjen të përsërisë kërkesën për qeveri teknike që nuk ka gjetur mbështetje ndërkombëtare, ndërsa shton se nuk është i gatshëm të bëjë pazar. Një apel për të mos e humbur edhe këtë që cilësohet si shansi i fundit, i erdhi gjithashtu nga LSI përmes kryetarit Petrit Vasili, i cili thekson se vizita zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit përbën një shans për kompromis që mundëson vazhdimin e integrimit europian dhe zgjedhjet e lira të ndershme, një shans për momentin dhe qetësinë që duam dhe aspirojmë të gjithë, pohon Vasili. E hëna do të tregojë nëse palët në Tiranë do të dinë të mos ta humbin këtë shans.